Ditë më parë ishte paralajmëruar mbledhja e tretë e asamblesë të kuvendit komunal të Istogut. Mbledhja u mbaj ditën e enjte, e cila filloi në ora 10:15, derisa antarët të kuvendit dhe të tjerë arritën në sallë. Mbledhja u kryesua nga kryesuesja e kuvendit Fjolla Ukaj, e cila posa konstatoi që shumica antarëve të kuvendit janë në sallë, filloi mbledhjen me pikën e 2 të rendit të ditës. Përshëndetje për gjithë të nderuar antarë të asamblesë komunale, media, mirë se keni ardhur. Fillojmë, konstatoj se të pranishëm janë 25 asamblesë, kurumin e nevojshëm e kemi dhe mund të fillojmë me pikat e rendit të ditës. Se pikë të rendit të parë të ditës e kemi konstatimin e prezencën së antarëve të kuvendit, konstatoj se janë 25 të pranishëm, dhe kurumin e nevojshëm e kemi dhe filloj me mbledhjen e tretë e legislacionit të 7 të kuvendit të komunës. Tek pika 2 është arsytimi mungesa për mbledhje. Sa i përket mungesës së sot bështë vetë zotri Alini Monaj dhe Qërim Regjaj. Pas njonin nga këta 2 nuk më kanë njoftu për mos prezencën e tyre. Te pika numër 3 kemi miratimi procesverbaleve nga mbledhjet e kaluara. A keni ndonjë vërejtje ose sugjerim? Masi askush nuk ka diçka hedhin votim, kush është për? Pse fillimisht nuk u miratua rendi i ditës, ashtu si që kërkon rregulloria kuvendit. Këtë ja kujtoi Arben Kabashi nga Partia Demokratike e Kosovës. Këtë dia ke lexuar rregulloren e kuvendit, spori. Ma spori, kur t'jen pika të anë i ditë, si të nga provim, apo kalon, apo kalon, ose në qose ka dikush në i pikë me ngritë. Vërën, o thuj regulloria firë në start, kjo është loj përmjësimi ose vërejtjet me që dushë. Kjo ishte shkelja e parë e regulloris të kuvendit nga kryesuesja Fjolla Ukaj, derisa ajo deshti të mërë fjallën për vazhdim seancës, fjallën e kërkoj pastaj Enver Rugova, asamblejës nga Lidhja Demokratike e Kosovës, i cili ja kujtoj edhe shkelje tjera të regulloris të kuvendit që ajo ka bërë. E duke marë parasysh që asambleisti Rugova është tashmë e 5 mandate pjesë kuvendit, u shpresë se këto shkelje nuk ka ndodhur asnjëherë më parë. Faleminderit e nderuame, kryesuese, ju përshëndes të gjithë këshilltarët e pranishëm edhe mediat, gjithashtu edhe të pranishëm tjerë zyrtarët komunal. Konsideroj që kjo mbledhje thirr shumë e vonesë, duhet ditë pikat e rendit të ditës rëndësinë e tyre që janë formimi i komiteteve funksionale të kuvendit, si dhe formimi i grupit punus për zhvillimin e planit të punës të kuvendit për vitin 2022. Na e dim që me pestin një zgjedhje demokratike, kryesuese ne kemi pas, dhe më thonë gjithë gjë ka shku në rregull, edhe ligjin mbi veçeverisin lokale e përcakton faktikisht që shumë shpejt, sa ma shpejt që është e mundshme të zgjidhen edhe trupat e kuvendit. Na kemi pritë një muaj rrafsh që të thirret mbledhja, kështu që e konsideroj një shkelje të madhe ose një vonesë shumë të madhe, pa e personalizu ose pa e politizu këto, për të thonë ma sinqerisht që 5 mandate jam këtu antari kuvendit edhe kjo nuk na ka ndodhë. Jënë vënu shumë procese edhe zhvillime edhe të kuvendit, po kuvendis faktikisht ekzekutivin varet për punës të atyne, atyne komiteteve, po atyne trupave punuse, që është Komiteti për Politike, Financa, Komiteti për Komunitete, si dhe plani i punës normal për punën e kuvendit për vitin 2022. Sa i përket edhe disa qashtive tjera funksionale e nderuara kryesuese, nuk e di, unë e kum po që është majtë një mbledhje e kolegjiumit të kryesuesve të Kosovës, në bakon nivel veni, edhe na nuk jemi të informum që është regull që kryesuesi të informoj kuvendin për qka është vendos aty, ku janë trupat, ku është kryesuesi i vetë komunës tonë.
edhe në kuadrët kësaj, zdia e kini vrejt të honën, faktikisht, letë që nuk janë procesu pagat që ju është dasht e kini përdëpyrë. Mi për cilë këto me këtë sekretarin teknike këtu që e kini është zyrtara. Zyrtarja faktikisht edhe ju bashkë me ta është dasht mi për cilë është sot e ejte i treti që ka këshiltar këtu tre pejty në spaku që edhe nuk janë li spagave fare. Ne pejty në jam edhe vetë personalisht. Na jetojmë me paga dhe faktikisht e përmene që është mbledhja 3 legislaturës 7, ashtu është, edhe na nuk i kemi marrë paga, ose i kemi marrë parcialisht, disa pejtyne kanë marrë vetëm atë që i thojnë krygjon, 100 euro është ajo shumë, edhe ju kanë dalë njërë shumë parciale ose jo të mirë. Mbje keqë më të thamë, po da është mi për cilë këto gjona, unë e di që je punësume në dikun tjetër, po qashtet e kuvendit e dojnë një permanencë shumë të madhe, edhe po konsideraj që faktikisht edhe këtu ke neglizhu. Unë nuk da është ta me përmen ata që hymjen e juj që e vatë aty, ajo është shkelje regulave të kuvendit, faktikisht, duhet me qitë rendin e ditës me pika në votim, pas taj të përmenën pika të rendin e ditës, por talon këto. Për këtë shkak, këshiltarët e asamblesë nga koalicioni LDK-PDK bojkotuan mbledhjen, por ky bojkotim soli pak natësi nga opozita. Unë i ftoj me keqardhje, më duhet me thonë që si koalicion që jemi djelë të zyrë të rizumë në emën të gjithë këtyne këshiltarëve, nuk do të participojmë në këtë mbledhje. Faleminderit. Po kush e ka të bëjë ty për jo? Jo, ty kush e ka të bëjë? Pasi pozita bojkotuan mbledhjen, këshilltarët e kuvendit nga partit AK dhe vetëvendosje qëndruan në sallë, ku kryesuesja ju tregoi se për çdo gjë ka qenë në kontakt me kryetarin dhe sekretaren e kuvendit. Për këtë shtymjes seancës që të kemë thirrë deri më sot, në çdo kohë jam në kontakt me kryetarin. Prej kryetarit është kërkuar që mos thirret seancë me arsyen se ai ka dashur me dalë me drejtori edhe me komplet stafin e tij. Arsyeja ka qenë prej ti që mos thirrën ndërkohë seancë, meq nuk është ai përgatitur del me staf. Do më thonë, jam në kontakt me kryetarin, në konë sekretaresha çdo kohë, në çdo takim që kom bajt me të dhe nuk është problemi të unë të cilin nuk e kom thirrë. Për ta qetësuar këtë fundit, mori fjallën asambleisti Florin Dreshaj, i cili fjallët e asambleistit Rugova i quajti Rena. Dhe si pas ti, ky bojkotim i mbledhjes nga LDK-ja dhe PDK-ja ka qeni planifikuar. Si pas ti, asambleistet e PDK-s kanë fituar faqin e zez dhe një par poste. Ja vetë, po pa që shikon të përgatitun edhe ato shkelje që i thoi ke nveri si shkelje ato nuk eksistojnë asnjë. Ato ishin thjesht rëmë të nverit. Qëfar ligjë, ose qëfar njeni, ose qëfar ka që ki shkelje ti, që ki shkelje të paga, ti nuk merësh me paga, zotë më falni që pjo drejtona me ju, me te, zonë e përësu se ju nuk merën me paga, nuk është punë e juvja. E mbjerive që mëre kemi qitë do sene që ka si këzistoj. Do të të është pazar i ndyti ty në që i kanë po, edhe mas parë janë ata PDK-ja që në kanë thirë vetë me zhjith një kryesus për bashkët, e sot kur i shisha më dokin si kur bejta syne, në shta e dini atë historinë e vlazë në kastrati. E ata që kanë fitu dhe e pata në klanë një, o zonë që faqin e zhjith dhe një parë poste kanë fitu, kështë kanë fitu. Kështu që mos është qetësa për ato, nuk e dia kem korrum me vazhdu, në qofë se kem korrum me vazhdu, në qofë se s'kem korrum. Mbledhja përfundoi pasi që nuk ishte korrum për ta vazhduar më tutje.